Ka përfunduar këtë të shtunë takimi i javës së 15 i Superligës në basketbol për meshkuj. Djemtët e Uta Basket kanë udhëtuar drejt Tiranës në vijim të kësaj Superlige. Në orë 17 u luajt përballja mes Partizanit dhe ekipit të Teutës. Djemt e Detit kanë arritur të fitojnë ndeshjen në rezultatin 76-82. Pas pauzës dyjavore të ekipeve kombëtare, Superliga rikthehet me fitore në javën e saj të 15, duke dhuruar jo vetëm një fitore të merituar për djemtët e Uta Basket, të cilët shfidua një ndeshje mjaft të bukur.